se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Kemi telefonat. Pronto. Pronta. Kujtova se ishe për kuici. Come siete ragazzine. Bene, shukur zoti. Bene. Ti si è? Felicità. Ona adesso da mare, felicità, Roma felicità. Po, je shumë sakt edhe në tekst. Saboni, bukurose, saboni. Kuki humbur tuta, pse nuk na ke marr. Kam qenë lavoro, gjithkoha. Tuta ke marr fix për temën sot, sepse unë në fakt doja të të përshia, është një temë shumë delikate, e cila ka të bëj me ato ditët e caktuara të muajit për vajzat dhe gratë, si pas zotit Erion Braqe, duhet të jenë ditë pushimi, sepse ka graj që nuk i përjetojnë dhe aq mirë këtë ditë. Cili është mendimi yt për këtë temë? Au, ditët e kiameti. Sì. Sono molto molto chiaro. E cittadini, uccisini a figgia. Un kam vite që praktikoj këtë metodën e pushimit, se ju e dini që puna ime është shumë e ngarkuar. Paguhesh kur mungon? Sì, moi paguem, si paguem, ma tjetër, ma qytatishti di gotse, kur unë e marë pushimet, për mu qaj gjithë burrat. Ua? Po, se unë jam një shefe feministe, okay. Shumë e fuqishme dhe kam një skuadër të fort nga mrapa, gjithmonë. Okay. Për mu, ti moj femër e dashur, ti moj grua e dashur, molto felicità adesso. Pa? E ti duhet mos kesh turp ngres zanin kur të bajnë padrejtësitë kësaj natyre. Ma perché e diçka që e ke në trup, nuk është një gjë që ty ta dha edhe nuk ke men dot. Më falni. E kur ti ke shqetësime, më falni se shqipja ime është pak me paterica. E sa të bëjmë, kur ti ke halet e kiametit, mos ki turp kërkosh leje, moj motër. Leje kërkojmë të gjithë, po ideja është a paguemi për këtë leje. Duhet të njihet raporti i këtyre ditëve dhe të paguhemi. Unë ka pas raste kam kërku leje për të tilla shqetësime natyrore, edhe 5 herë në muaj, edhe mi kanë dhënë edhe pare, edhe shol. Bravo ti. Ndaj nuk na jap leje këtu. Për njerëz se puna juaj. Ja, kam thënë që ti je një woma e pavarur. Një ragazza e pavarur duhet bash e fort. Duhet jesh forte così si mua. Pa. E. Aq forte sa të marrësh 5. Ju thash ma, kur un marr leje për mua skuadra ime maskullore del protest për tutë. Wow, tuta. Del protest, o tuta. Retorna me tuta, ktheu te mua. Ashtu, ha? Pra ti je dakord, me idenë e zotit Erion Braqe. Po nuk jam dakord me zotin Baqo, që... Braqe. E, zotit Erion Baqo. A, që është smundje. No, ma perke smundje? No, nuk më pëlqen fare. Qfar mund t'a quajmë? Që ta korrigjojnë. Pa. Ewa. Bajsa ka. Zoti Baqo, kam një thirrje për zotin Erion Baqo. Braqe, moj Braqe. E, mua më bëqen të thënë zoti Erion Baqo, se puth mirë, tani, ha? Na zbulove dhe një sekret. Zoti Baqo, ju lutem, per favore, si një ambasadore e femrës kudo në përbotë, po sidomos në Itali. Kudo në përbotë? Unë, papa, unë kërkoj që ta mos aqush të mundje, po ju të shpallë një dekret ke këshillit Lali Ministriqe për të gjitha vajzat që duan të marin pushim në ditët e etikit. E si. E kujdes, vajza, nëse një mashku kërkon të bëj dashuri, t'ju doj, t'ju përkëdhe në ato dit, ne jemi kuçedra, ne jemi feministe.
Kështu që kujdes terma, vajzani. Terma të tjera duhen përdorur. Kujdes vajzani. Është shumë supportuese ndaj grave. Unë mendoj që se cila vajzë duhet ketë kome vete. Që të kuptoj të rri dhe të qetësoj. Gjatë atyre ditëve mos bëj asgjë. E dini ju ragazze që unë divorcin e parë, e kam kuptuar që ai më trastoi mu pikërisht në këto momente. Kështë përstira. Të vështira. Se çfarë ndodhi? Jo, nuk ta them çfarë ndodhi, se ti duhet pagush për historitë e mia, ai ka qenë një europian për për rrethimet. Do bësh një libër biografik, me që jemi dhe nuk kam ba pesë, po nuk janë distributuar në Shqipëri për arsye politike të biografisë time. Pse? Çfarë ndodhi? Kam bër pesë. Ka rasti më e të shima, sikur si diti, po e kam me Zotin Baço gjithë diskutimin sot. E prandaj jam këtu, se jam në mes të punës në këto momente tani. Pa. Në mes të zhurmës, së rrugës, së ambasadave, së mbledhjeve politike në skuadrën time. Ke një takim bilateral, besoj. E kam takimin shumë të rëndësishëm me 5 veta që më presin aty për videokollin që do të baj pas pak. E si një femër shqiptare, e pavarur, unë them gjithmonë, viva la donne! Viva la le donne! Viva la libertà! Se sot të nga pak e gjinjume! Për këtë deklaratë Shqipëri 2023 dhe akoma vazhdojmë gjykojmë për çanon me trupin e vajzës. Jam shumë konfuzë pas me të dy opinionistët sot pas telefonatës. Si thotë dhe amika mia e shtrenjtë Ermiona Legbello. Po, që e puthim fort. Zog është ky apo mish është ky çarm? Ma si, Ermiona, amore, të përshëndes tuta, se më mundon fort. Na trullose tuta. E përshëndesim Ermionën, përshëndesim dhe ty fort. Faleminderit që shpresojmë një libër të gjashtë këtu në Shqipëri së shpejti. Ma bani një pyetje fundit goca, se mi manki tantissimo flas albaneze. Këto kohë të fundit je single apo je në një marrëdhënie? Të kote fundit jam pushim me leje. Të puthim. Mirë, kemi një quiz. Do të marrësh pjesë në quiz, se masë të duhet një trajtim fytyre. Si, amore, si parla. Mund t'ja përsh një përgjigje. Pa. Gje e personajin. Ami tuta. Ma che roboti, che cosa che dice? Është prezantuese? Është yllë bukur? Maria De Filippi Sashti, erdhe kam të mësuar, ja kam thënë po. Ah. U menoj që jashtë rutina magjistari. Jo, nuk e gjete. Po mund të ndihmoj me një detaj tjetër, është zeshkane. Au, Pozeta Kurti. Jo, nuk e gjete. A punon Top Channel të paktën? Ka punuar. Ka punuar Top Channel, kjo kopsa që keni ke kuici. Ah, po, kujtova se the për Kozetën. Po, kjo që kemi te kuici vazhdon ende. Pra, është zeshkane dhe punon Top Channel. Po, Channel, po. Non lo so, mi dispiace, ma non lo so. Të puthim tuta. Bace per tutti, kujdes Erion Baço, tuta të përndjek kudo në për Europë. Të përndjek.